Bashkëshorte motorin kur e kum ble e kum marrë. Bashkëshorte i ka pasur 14 e gjysë, 15 gati. E, me motor, Po jam konën tu e myt, nuk di mu, nuk di mu dëfryen. Tri kongë ja kum qitë ta më knuen një, asgjë nuk e di, jam një A i din ajo krejt kongë që e... Ju pasha mu i kum thonë, ajde që tash i njonën kë për tyne. Në mura altyrën, ta kum gju që të e kum të tejën, pas kum harrun që e kum lonë fyshekin to për pak me mytën. Veç se nuk di mu me po dëfrim. A e din ai kongë që ja ki bo? O ditën e pare, kur jemi taku, fjalë që kemi folë, kur mos me harru. Ja mo nuk e runa e vetë vetën. E pse? Sun e le dohonin me mujtë edhe hap. E din vetë ajo? Jetë për njëri tjetrin op, me qas jo, e ka marrë thikën me tre vetë më konë të rrës, apo një që po të zamë, Po. Sërbi të shku, bab, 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 po të unë rritë bre nona jam, i ka ne goti, ma shumë se evlodit vetë, No. se e ri. A mundesh me na u prezantu edhe Po. me na tregu çka bën ti që je që kaq e, i mbajtur? Po, motra, ja. S'po di jo, që me thonë, ku më janë nisur. Pse? A? Pse? Po vjet i ka i ban vetat. E sa A vjet mo i ki? kur do me të një muj lumë 80, 80 vjet, që tash mashallah. me 81. E me qa merresh? A merresh A? me sport? Që tash ti, Po. me kur gjo rri, dy djem i kam zvitër, ata janë të më ndimuan, edhe të minja që i kum bon që shkum punu, Po. që tash e kum pru gjendje veç edhe ma të A bashkëshortën a e ki? Po, Edhe bashkë, ashtu që, po. Që sa, sa vjet i ki pas kur je martu? Une, Po. 20, 20. 20 vjet, e Po. bashkëshortja? Bashkëshorte i ka pasur 14 e gjysë, 15 gati. O, sa e re, e qysh jeni njoftu, a jeni njoftu me mësit? Një shok e kum pas në Prishtinë, atje Aha. një mik, në bashkë po mik e kena pasur, Mik, po. e na dy na konë së bashkut. O. Ktu o konë një gratevin, ka produzet që moj ki biciklën, favorit e ku mora atëre, pej këtu ujtë në Prishtinë dhe në Tetovë ka së më shkur, Me, me bicikleta? me bicikl. Gjithë ka je shku. A? A e ki marrë edhe bashkëshortën, bile bashkë. Bashkëshorte motorin kur e kum ble e kum E, marrë. me motor, Po a? jam konën tu e myt, nuk di mu, nuk di mu dëfryen. E mora e mëzejtin 350 kubik, thash ta shkojna për Prishtinë, se jam e Prishtinë, apo jo? Thash e kjera me shku, ajo njajt, qashtu e ka folë Zoti, nuk mund ndryshe me konë, tri kongë ja kum qitë ta më knuen një, asgjë nuk e di, jam një knu tjetër me Tri kongë ja ki qitë grusa. tri kongë, një me vetë, tash nuk, ajde A i më. din ajo krejt kongë që e... Ju pasha mu i kum thonë, ajde që tash i njonën kë për tyne. S'kum pas këna, a mo që e ka folë Zoti, tani më konë polic. Kur e mora motorin, e mora altyrën, ta kum gju që të e kum të tejën, pas kum harrun që e kum lonë fyshekin to për pak me mytën. Veç se nuk di mu me po dëfrim. Jetën sot që kjo dite, do të me konë sa ma e lumë, do të me po. Ka thonë A njeri, e din, a e din ai kongë që ja ki bo grus? A, A. a e man men kongën? po, A mundesh me e thonë pak? qysh nuk Pak. mujna. Hajt, a mundesh? O ditën e pare, kur jemi taku, fjalë që kemi folë, kur mos me harru. A mundesh me vazhdu? A, A mundesh me... jo, nuk po muj se i kam net e kum lonë në stan se kum morë që A tash ki diçka me i thonë bashkëshortës? Emin e mini, shka ka me thonë veç në jetë me t'ja runë Zoti, a mo nuk e runa e vetë vetën. E pse? Sun e le dohonin me mujtë edhe hap, qysh bra shtë njeri, unë e evlad me pos kur thot që s'muj me lonë dohonin, pek ose ki me lonë me njerë. A i ki thonë le Ajo, dohonin? a, ku kushtare, kom thonë që ikën e kam në Beograd, o të një goti Sugarita Alpina ma e vogla, Aha. e, o të një A po të goti. rinë gati edhe ty? A, nuk mund vetë vete, sa kam me mund i rri vetë vete, gjoli ma ka marrë edhe në Shqipëri një stan, Të në atë mirat. a të tanë atë mirat për i kena hapë dekt, e unë e jam që unë emin e mini, E mëne. e në min dorakun kum banu, Aha. Samiu, Hojra, Nazmiu, fotografi të shakon, Ferizaj, këto, tash i kish morë do stona, se kishin ndërtu tre, tani ja kishin dhonë tre stona, Tre stona ja kanë po dhënë. që to, lyp ke dha katër, batë A mundesh me ja shpreh që tash dashnin bashkëshortes? Të paktën me i thonë që e don shumë. E dosha jam e dy vetë, E din vetë ajo. jetë për njëri tjetrin op, me qas jo. Me dis Beogradit atje është shku pse be fëmije, e ka marrë thikën që shumë konë peshkim, me tre vetë më konë të rrezu në supë, kum punu gjuhë, do gjithë gjito, që se i thot jam kur që s'kon mu. Valloj, të besoj që kol kur që së në shpoje me trevat me jam. Uh -huh. Po njeri duhet me ne Dhe më thonë, ko kanë, ajo jetën pe jep ka për ty. Apo një që po të zamë, po. Sërbi të shku, bab, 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 radio e televizioni Prishtinës, o konën, në vajtë dhe vetin, Beograd, të si lanë gjithër, kur e kishin prish, nuk e kishin lanë me, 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 e, Hina mrena ata të kujteshin që unë e ku më shu që e ka bo ato unë unë. O vlla vja ma e mytë, ba ja ke kojtë bishë, për mi unë, ka unë isha në dërdhjerit mija zop, dur të lija. Ata ishin donë, hodnik, o bravo të ku, bro, qysh ju Atë kanë thonë najherë halal çfarë gruje ki. A? Atë kanë thonë najherë halal çfarë gruje ki. Okej, kanë thonë vllavi ti je kojshia e krejt që ku mo po të unë rritë bre nona jemi ka ne goti ma shumë se evlodit vetë, se e ri. Mhm. Me të kallzu që s'kanë dashur ma prishën shpijën me se e reje, nuk më isha me bo. E tash sot, apo, apo din me... A? E tash sot, çfarë mendimi ki sot për çiftet e reja? Qysh për çiftet të reja të femrës po, kanë? Çika me djalin kur martohen, apo ajo njëjtë sikur në kohën tonë? Nuk ka që ta rëndë rëshu shumë, bre ku ku për mu ndjenja shpirtnore nuk ka të kërku së në gjonë, a përpara ka pasur? Përpara jon kon ndjenja shpirtnore. Unë po të tham, ma vorfni e sena mo besimit, sot thujnë, besnik banu bes kuj më si zin, kuha ka si suj është aru, mirë po për kuhës duhet me ju mbrujtën. Një njeri që nuk e mbrun vetë vetën, nuk e kontrollon, ai nuk o njeri, kena dy dur. Normalisht. E kena për nevoj, secilit me nimu për sa ki mundësi, sa ki, sa ki, s'mund edhe për vete. Amo dikush nuk e kontrollon vete, e vetë për vete, ai nuk o gjallë. Ai si figurë lëviz, amo nuk o i lidhun të perëniat me natyrat më kurgjej, nuk o motra jam. Faleminderit shumë që ndave ku me ne. Ju juve. Amin, me qëstit. Tani unë, Faleminderit shumë. Ma i lidhun je me vajzën apo me djemë? Vëllai me çikën jam. Pse? Pse ka... Që çika gjithë më thirë, djalë vëllai është prapë të thirë, çika ma mirë. Nga kënina, unë për ta zë, edhe çika pas pas, Ju po i knaqt. A i kishe ndru, a kishe thonë qysh si kom pas dy çika? O, dhejt, po, jo ti dhejt isha pas. Dhejt i kishe pas? O, dhejt isha pas. Jo, gjithë po, çika ko vendin e E pse në me qeverinë sot, me kryeministrin, a është tu punu mirë edhe drejt? O, loj, bre, motër, mirë, po, çka të thosh, nuk e së të bërë, mirë është, mirë. E tash o koha zgjedhjeve, a ki mendu për kon me, me votu? Pa lore, të vinë zgjedhjet, ajo të vinë zgjedhjet, E sipas teje a tu punu mirë, a e meriton hala me e vazhdu? Po tash ai populli dhe si janë, çka se populli, do të rada unë me popullin. A mundesh me na tregu cili ka qenë momenti ma i mirë i yti që e mban mend gjatë gjithë jetës? Po me thonë, më vjen keq, jo, s'po thonë që vjen. Se more? Ja, po vjen keq, ja, ja, se. Qysh të ke ti? Ja, sonë, sonë, më ime po jam, nëse keq është. Mirë, krejt është, një shëptor, krejt jetë mirë, Vrejtë, se krejt, krejt për veti, çka bon për veti. Djem, a ki, a po. ki vajza? Po, kam vajza, kam djem. Ki djem, sa vajza, sa djem i ki? Një çikë e dy, dy djem. E dy djem, sa je i lidhun me fmijt e tu? Me fmijt mi jam mirë shumë, me knaq, se çika kam mësu, se që djali po për të një kam që më një. A po më tregon a ma, e, ma i lidhun je me vajzën apo me djem? Vëllai me çikën jam. Pse, pse ka... Se çika gjithë më thirë, djalë vëllai prapë të thirë, çika ma mirë. E pse djali nuk po të Po djali është po ma mirë se çika si s'është. A po mendon që çika ta ta din dhimbjen e krejt? Po lloj, nga kënina, unë për ta zë, po edhe çika më pas po fal. Edhe çika më pas po, ju po i knaq. A i kishe ndru, a kishe thonë qysh si kom pas dy çika? Po dhejt, po jo ti dhejt isha pas. Dhejt i kishe pas. Po lloj isha këtu. Jo gjithë po çika ko vendin e. E pse në kohën e juj ka qenë ma ndryshe që kur u lind keni djalë ose një, kur u lind keni vajzë në fakt, ju keni thonë pse vajzë, nuk bën vajzë po me lind, ma mirë është me lind. Për por tash kja atë kon si tjetër sistem, tash është tjetër sistem. Po. Për por thashë ku ka letë një për por thashë në po po sa nënës, tash kohës. Tash kohës. Kohës, kohës. Kohë mirë tash. Kohë, kohë tash. Knaqsi është mirë, nuk knaqë, po në s'kemi rrezallak me veti. Po ti shtu aty po, po shumë po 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 Respekti është një. Ja, respekti, po por na çu në ka morë për bobës për nonës për shembull. E tash tash e tash kjo demokracia ka na shu pak maner pi pi sene na shu. Pi sene. A më fali si për gohë? S'ka problem. Po respekt kalu shi mirë. Edhe ti gjithashtu. Suksese. Edhe ti gjithashtu. Ma i lidhun je me vajzën apo me djem? Vëllai me çikën jam. Pse? Pse ka? Se çika gjithë më thirë. Djalë vëllai prapë të thirë, çika ma mirë. Nga kënina, unë për ta zë, edhe çika pas pas, Ju po i knaqt. A i kishe ndru, a kishe thonë qysh si kom pas dy çika? O, dhejt, po, jo ti dhejt isha pas. Dhejt i kishe pas? O, dhejt isha pas. Jo, gjithë po, çika ko vendin e E pse në kohën e juj ka qenë ma ndryshe që kur u lind keni djalë, ose një, kur u lind keni vajzë në fakt, ju keni thonë e, pse vajzë, nuk bën vajzë për me lind, ma mirë është Qyre, me lind për por djem. tash kja, atëherë kon si tjetër sistem, tash është tjetër sistem. Për por thjesht ku ka letë një për por thjesht në po po sa nunës.